Kjo, ku po mësheni ullën tash, nuk është karrika ime e punës. Në fakt, unë ja kom zaptu për një periudhë shumë të shkurt karriken e ti të punës, ministrit, bujqësis, pyltaris dhe zhvillimit rural, duke të shtuquat, komplet kjo ministri e qënë, Faton Pecit. Dhe për pres Faton Pecit më orë në zyre pe takimit për me zhvillu një intervist me të. Dhe intervista me Faton Pecin do të mbështetet jo vetëm në Ministrinë e Bujqësis, po do të flasim me të edhe si njëri nga kryetarët e listës Guxo. Do të flasim edhe për draft statutin e asociacionit, do të flasim edhe për disa punësime me projekte të cilat janë kontestuese në ministrinë e jashtme, do të flasim edhe për atë se a është ka heqë dorë Albin Kurti nga mbrojtja, nga a ka heqë dorë Albin Kurti nga refuzimi i asociacionit, se kujt i beson më shumë çështja Faton Peci, prezidentës, mikeshës së tij Vjosa Osmanit dhe ish shefes së partisë, apo kryeministrit Kurti e kryetarit kuvendit Glaukon Jufca. Do të flasim natyrisht edhe për ministrinë e bujqësisë, se s'kemi si mos flasim, dhe për një pikë që ka qenë kogja kontraverze e ministrit posaçërisht muajin mars, kur e nxjerrin nga sektori ligjin e duhanit dhe i çmendi gastronomë dhe duan pirësit e Kosovës. Kira me pyet, apo zbatohet që kjo ligj që ashtu që ka menuaj edhe tash apo jo. Ju ftoj të na ndihni sepse intervista është më e mirë se sa hyrja e prezantimi. Faton Peci, ministër i bujqësisë, faleminderit edhe një herë pjesë e Blitz Interview. Faleminderit për ftesën dhe interesimin edhe prezencën e ju në zyrën tim. Unë e kam marrë në zyre të Ministrisë Bujqësisë, në zyre tonë të ministrit, por nuk e marrë me folë vishë për Ministrinë e Bujqësisë. Natyrisht e një pjesë kemi mi alonë edhe më nga ka zonë ku pa shke pare edhe apo i shke parët me fitu nga i vota qysh, po pjesa e po, kemi bisedu edhe me faktin që i e kryetari Guxo, partiz Guxo pro, se mështë menojnë në e kërshë se unë e që u habita ma herës që tash listës Guxo, partiz Guxo tash, edhe për qërtit politike, përfshirë pastaj edhe pak perspektivën edhe të partiz, Ministrinë e Bujqësisë e gjonat ja. Mas pa e du mjanisme do punë që kanë bojnë qëndrime politike të listës Guxo, ku jeni bashkryetar. Në lidhe me? Me, ta është kalëzë. E para është, këta mi anis me një kontrat që u bo buj këtë javë në Ministrinë e Jashtme, me Gani Jakupin, i cili u angazhu nga Ministria Jashtme dhe nga ambasada atje për me lubu parasysh kulturore për Kosovën. U dukë që shka u dukë që është një farë mëntimi. Po apet konkursi 2 dit, pëshelet mas 2 dit e ty e minister, se di këto konkurset e ilëshën për angazhim stafit në herë 2 dit a ju. Tani, mas ju hap 2 dit, ju bartë qështja atje ambasadës në Bruxelles. Duke gjithë shka është gjetur, si kur më pas gjetë personi më herët, e mos qitë konkursi, një praktik e njoftë në viteve të kaluar ministri, që e keni pa e këtë punë? Për hirtë vërtetës, nuk i posedoj informacionet e plota, rrëth në rastin fjallë, kam pas që edhe në shumë media dhe në rrjetet sociale është përforme. Ka qenë teme javës, në një farforme, përpos të temave tjera dhe matëshia që i kemi. Nuk i posedoj gjitha informacionet dhe mundëm përpjekin dhe është për me dhonë një farë arsytimi, e në zakonesh nuk tentoj me bërë arsytime kur nuk i kam informacionet dhe mbi gjitha përveç që mungeses informacionet edhe qështje për me mbrojt një tezë ose një qëndrim ose një proces duhet me qenë spari i bindur me vetë vetën. Kështu që për djeri sa nuk i kam informacionet e plota mundën me qenë në nivel të spekulimeve për shkak se jo rallëhen nuk mundëmi me u taku me Donikën për arsy objektive të vizitave të shumë të qeja i realizën në nivel të shumë kontinenteve në agendën e saj Lëbusi. Ajo që ka mund të themë është që zakonisht në projektet ndryshme institucionale që kanë bëj me aktivitete kulturore, me artist,
ka forma dhe praktika të ndryshme. Ta zëm ku dikush mundet me u kompenzu në emën të një projekti, ose të një pagë, ose për diemi, kështu që nuk i di specifikat e raportit pra, kontraktual. Pra kolegjik ta zëm më shpallë konkurs për projekt dhe më muajt i hapër vetëm 2 dit? Nuk e di për bes, nëse është e vërtet a bova praktika... A kja bova kiti me qitë konkurs që e ke hapë, që e ke mbajt, e ke mbajt të hapën 2 dit? Tash nuk e di për çka është e dedikume ai angazhim ose projekt, aktivitet. Projekt, ka zhujt, po ose, konkurs, ose, hapje ose publike. Projekt. Ja, hapja publike nuk mund, nuk është e fështirë me... Tash me po bëj bytje më parim. Jo, më parim. Jo, për rosti konkret, se jo, kuptoj që s'po e din gjarës. Konkurs 2 ditor, nuk besoj që mundet me pas. Kuptimin tash ndoshta është edhe ka edhe raste kur janë proceset e negociueshme. Ose që ndoshta asnjë ditë, tjetër që janë aty flas. Po. Jo, çështja është që ka raste të tilla ta zëm ku ka edhe konkurse ose kur ka edhe shpallje me procedurë të përshpejtueme ose kur ka shpesh herë për në interes jetik vital ose që është vlerësuar që është me grun ku ku të krizën ashtu, si me bli furnizuar me vaj. Po, si me furnizimin me lobim tash. E vërteta është që si praktik nuk kam dëgju për format e tjela, po ndoshta ata e kam pjesën arsyeshmërisë. Këtë pyetje është më mirë ndoshta një mundësi kur të aktert përfaqësues të ambasadës aty në Bruksel ose edhe zyrtar të Ministrisë së Punëve të Jashtme më adresu për shkak se nuk posedoj informacionet. Se çka ka ndodhur fatën? Do të thonë jashtë jep kontratë koti 90.000 euro dhe kjo jep kontrata për një vit lobim, dikon 7.000 diçka euro në muaj, për çështje kulturore, e cila në fund e jap ambasada dhe që është më nëzishme e merë një person për cili nuk për pajgjiko prejudikojmë aftësit e ti e gjera tila Galia Kupi që është i një, është mik realisht, jo vetëm i vetëvendosis, po edhe ambasadorit dhe kam punu në projekte bashkë me ambasadorin, po e vjen era konflikt interesi edhe ma herë qeverit kanë thonë që kena mi jep fund kësaj qarëu si shtë mishve me pare publike. Ma herë të kena bo zhurën për këtë punë, fatën, dhe keni bo edhe ju. Unë menoj që edhe kur do që është bo zhurë ma mirë që ka ndodhë, po me gjithatë mos mbetë në fund për përmbylli këtë pjesë, nuk kam që ka them, por në parim një diçka e di sigurt, që Donika Gërvala është i thare respektimit të meritokracisë dhe respektimit të liqëmërisë dhe të regullove. Por, si do që tjetë, në qëfar nivelli ka qenë ajo në djeni informume për këtë shpallë dhe për këtë raport kontraktual që është realizu, duke mos paragjiku rëndësin dhe peshen që mund të ketë aspekti kulturor ose lëbus për Kosovën. Por, si do që tjetë, nuk e kam informacionet e sigurta, por në parim kam një prirje me i besu pastërtis edhe vendosëmëris se zavendës kryeministrisë dhe ministrisë punëve të jashtme, po që jo çdo herë për shkak edhe të pamundësisë që ndoshta me qenë në baza dhe ditur e angazhum edhe në aspektin administrativ dhe procedural, që është shumë sfiduese një ministri punëve të jashtme, që shumicën e kohëve është në takime diplomatike për çështje madhore të Kosovës, me mujt me i pas e i përcjellë edhe aspektet administrative, procedurale dhe të një shpallje të një projektit caktum. Fatën, nuk po të mojnë këtë tim, me qenë se po e respektoj faktin që ishe i sinqet edhe the që nuk i ki informatat në detaje. Nuk po du me të mojtë me tepër në këtë tim. E kam parasysh edhe faktin që heziton pak me u deklaru me qenë se ke edhe bashkë ministre, por edhe bashkë kryesuese në parti ministre në Gërvala. Unë nuk po flasë për pastërti, dhe pyetja e mia s'kanë bënë me pastërtin e një ministri, por kanë bënë me veprimet administrative që bënë ministri të cilën mund të kenë përgjithësi edhe ministri. Pra nuk po flasë për pastërti, apo jo pastërti të figura përsaktume, nuk e konsideroj vetën adekuat me tregu kush është i pastër dhe kush është i papastër në Kosovë. Të merremi vesh qartë. Po du me dalë të temat politike, dhe tash realisht, jo më ka du me vazhdu me të pytë si kryetar i partisë Guxo. Dhe po më lidhët prapë me ministrën, po nuk jem ka tu me të pytë për ministrën. Ministja Gërvalave, pas në gjareve sulmi terrorist në Mbanjsk, ishte e prerë. Dhe pas në gjares në Mbanjsk, asociacioni ka vdekur. 2-3 javë më vonë, kryetarit, pra kryetarit qeveris, kryeministrin, Albin Kurti, në Paris i tha po një draft statuti të asociacionit.
për partin Guzo, a ka vdek ajo asociacioni? Menaj që kom dëgjuar interpretime, tash ja, përfundimisht... Po, është citat, ama është citat i prerë. Jo, dhe ketë fjalin që dënda e ati. Jo, ju fjalin e keni, po problemi është që Donika Gërvalla, si Ministre Punëve Jashtme, ka deklaru se asociacioni i vitit është i vdekur duka lidu në asociacionin si përmbajtje të vitit 2018. Ndërsa, kjo është vetëm një fragment i shkutur nga mediat, e që fatkeqësisht unë kam bindjen që nga fillimi mandatit, Donika sikur e ka atë fatin e aspektit e interpretimit me mediat, ndoshtë edhe nga pamundësia soj për me qenë edhe prezent në shumë studio televizive me qartësu edhe aje vetë. Unë personalisht... Unë dhe përshemë dhe kam ftu 10 herë, s'ka orë dhe asë një herë. Personalisht, unë e kom kontaktu Doniken, kur kom po një transmitim të një lojmeve të tila dhe citatet e shkutura edhe me zo, edhe me fotografi dhe Donika thjeshtë më ka sfigu se fjallin e ka pos për asociacionin në vitit 2015. Kështu që asociacionin vitit 2015 nuk mund të marrë në shprejhje, ndërsa për qështje tjera ne kishëm edhe mbledhën e këshillit përgjithshëm të shtunën e kaluar, ku i kemi bërë të qartë pozicionet tona, që angazhohemi që aspekti ose çfarë do modaliteti i asociacionit me përgjithsi i ekzekutive të formatit, sikur se ka qenë një vitit 2015, për neve si Guzo është i papranush. Tash, kur flasëm për asociacionin, kuptimin spari është shumë rëndësishme që se indjek të zhvillimet, kuptimin edhe qëndrimet e partive opozitare, të gazetarëve dhe analizve, unë asë njëherë nuk kam po, përveç se kritikave në gjdo variantur, nuk kam po asë një parti opozitare se cilin e ka qëndrimin, se si e shërë rrugë zgjidhe në një problemit e tjilë. Në anën tjetër, është fakt që duhet me pranu të gjithë që pozita negociuse e kësoj qeverie ka shi proceseve negociatore me Serbin, nuk ka qenë hiqe letë, për mos me thonë te për efshtirë, marë për bazë mënyrën se si këto procese janë negociun të kalume dhe marveshet, po sa qëresh në rrasë të flasim për vitin 2013 marveshen e parime ose aprovimin që Kuvendi i Kosovës ka bo me 2/3 në prill të vitit 2013 dhe mandej draftin e asociacionit që është rëzun nga gjukata kushtetuse. Dhe e se egzistan? Dhe është një dokument inexistent, realisht? Është dokument inexistent, për cilin Donika ka deklaru se është dokument i vdekur dhe cilin nuk mund të rikthehet në tryezën e bisedimeve, në kuptimin në përmbajten e të cilin ajo ka përmbajt për shkak si janë 22 ose 23 parime, ku gjykata kushtetuse ka vlerësu që bie në desh me frymën kushtetuse dhe. Pra jo kërin shpot vdekur asociacionin e 2013-ës, por kjo ministri i Kosovës e ka pranu, i ka thonë po, shefav të dy shtete ma me pesh në bashkimin e Evropian, Francës dhe Gjermanis, për një asociacion i cili i përmbon në vete të gjitha piket e mërveshës 2013, i shtonë në diso tjera. Pro tërë, si me thonë, api bjenë që kërministi, që atë asociacionin që ju e këni shpodh vdekun, si me thonë, e kanë zirë nga tabuti, nga vdekja. Tash është qështje interpretimit. Jo, interpretimit së është e fakte e më fatën. Ja, është qështje interpretimit. Interpretimit jenë, apo nga përqena jo, po interpretimit së jëmë dy bo. Unë e kuptoj edhe këtë pjesën. Unë jepi interpretimit, po në këtë rasë jëmë për me bo pytje. Po në regull, ne i pranojmë edhe interpretimit. Pytje jëmë dy bo, realisht. Kur jenë t'juja, tash përgjigja është e qartë. Pika manavralgjike e asociacionit është bashkësisë komunave, është raporti përgjësive të kësoj bashkësie me institucionet qëndrore. Dhe në funksion të kësoj, të zonë në rase shohëm pjesë të drafteve që kanë egzistu në kaluar ndë tash që janë, përshka këse unë mendoj që ne ende jemi largë mundësisë diskutimit për një implementim të një draftit asociacionit, për deri Serbia është duke refuzon. Pajtuhëm me pjesën implementimit, po përflasim për që kena pranu si draft. Tash, në pjesën e ministri po si draft. Po, në pjesën e draftit, të zonë, jenë disa sekuenca ku ne mund të themi që ka një avancim, të zonë prej bashkësisë së komunave serbe, kemi evoluimin në bashkësi me
shumicë e komunave me shumicë serbe. Ashtu ka qenë edhe më herët. Jo, nuk ka qenë. Vetëm komunat me shumicë serbe ka pasur vetë antarson edhe në 2013-ën. Vetëm komunat me shumicë serbe. Kur flasim për proceset, s'mund ta thotë komunë tjetër se ka shumicë serbe më antarson. Jo, kjo është shumë e pesh për shkak se kur flasim për proceset demografike dhe regjistrimet e popullsisë që do ndodhin në të ardhmen, ato shihet një fluiditet në mënyrën e interpretimit se çka nënkupton bashkësia e komunave serbe edhe bashkësia me shumicë serbe. Në anën tjetër, kur flasim për gjenetikën, vazhdo me pikat e mira se po pëlqen me po çapo mendoni që janë pikat e mira. Kur flasim për gjenezën ose gjenealogjinë e procesit të asociacionit të bashkësisë së komunave, që ka bazën që nga pakëja e Hatisarit, që është një kompromis. Tjetër gjë ka qenë ajo komplet. Jo, ai ka qenë një kompromis për shkollën e pavarësisë së Kosovës. Flas për përgjithsinë e kompetencave. 2013-a është tjetër gjë krahasim me Hatisarin. Jo, është kompetencë e zgjeruar për shkak se jam duke e analizuar këtë pjesën e kronologjisë së kompromiseve për kompetencat e zgjeruar për shkak se edhe me planin e Hatisarit ka komuna me shumicë serbe në të cilat e kanë përgjithësi ta zonë në çështjet e arsimit, në çështjet e shëndetësisë, edhe në çështjet ta zonë të planifikimit urban, hapsinor dhe çështjet e tjera. Po ju kanë jap komunave. Po i është dhënë komunave, i është delegu. Mirë, po në kret interpretimet. Është shumë e rëndësishme që në betejën sado që për mua vazhdon me qen e larg, nuk po shoh një mundësi të një marrëveshje për stabilizimin e raporteve ose normalizimin e raporteve mes Kosovës së Serbisë. Shkaktari është përfundimtare keni fjalën, po, se një marrëveshje e ke, ato të ohrit. Po, shkaktari kryesor për këto do të thotë Serbia, për shkak se ato nuk ka vullnet me pas normalizim të raporteve me Kosovën, edhe në çdo rrethon ata dëshirojnë që Kosovën ta ken në intencion, dhe në anën tjetër është një fakt që duhet me thonë që të gjithë, e besoj që të gjithë qeveria, opozit, media, shoqëri civile, duhet me thonë me zosë sa më të lartë që në qarqe të caktume të bashkësisë ndërkombëtare, si kur ka një intenzitet edhe një iluzion, se duhet me bon një presion matë madhë të këpala Kosovare për me mujtë Vučićin dhe regjimin e ti në Beograd me këthy ka një drejtim propër e ndimor, e që mendoj që është... Dhe ka funksionu kjo presion, unë e kam përshtu i përshtu i ka funksionu. Unë e mendoj që mas pari është vërtet iluzore. Që ka pas presion matë madhë për Kosovës, është e vërtet që është një padrejtësi kjo presion i mandë e Kosovës, por mu më duket fatkeqësisht që është e vërtetë dhe që presioni ka pas sukses. Veç është edhe një vërtetë që në kret këtë pjesën e presionit ndërkombëtar, gjitha partit politike, parlamentare, jo parlamentare, mediat dhe shoqëria civile kanë qenë në anën e presionit kundër qeverisë Kosovës. Që mendoj që i te i kalon atë pjesën e interesit përgjithshëm rreth së cilit ne duhet me qenë unik, që të gjithë pavarësisht funksionit edhe rolit që kemë. Për kuptoj që po e gjunë fajin të gjithë të tjertë, jo, nuk është qështje fajt. Por nuk po e dënë me pranu faktin që këj presion ka dhez edhe të kryeministri që thonë të unë si ndi presionet. Dë gjë. Mos të harrojmë, e ka drafti statutit të asociacionit është pranu 3 javë ditë mas sulmit terrorist Serbisë, Kosovës, tendencës Serbisë, për me okupu një pjesë të Kosovës. Qështja është që, jo vetëm qështja, draft, marveshe kemi posë dhe para prakisht. Jo, draft, të sojnë se bënim. Problemi i një marveshe të tilë, një stabilizimit të raportëve, ose normalizimit. Unë pajtohëm që opozita ju ka nështru presionëm shumë më moti. Spo, flasën e parë punë. Jo, vetëm që ju ka nështru presionëm, po problemi është që edhe opozita... I ka hëngër presionët më herët, kur ka qenë pushtet. Ka bo presion, mandej, në drejtim të qeverisë për realizimin e një marveshje. Lider të partive politike opozitare kanë qenë në kër me presionin ndërkombëtar për me ullë, minimizu potencën edhe pozitën negociuese të Kosovës, karshi një presionit të madhë ndërkombëtar me cilën është përball institucionet këtë rast qeveria Republikës Kosovës, që për mund dhe thëtë nuk e ka asë një lojtë të arsyeshmërisë logike të interesit nacional. Në situatën që fare jemë, ne e dim që kishëm takimin e fundit, që ishte ku ishte prezent kryeministri, ku ishin edhe lidert e fuqive kryesore evropiane, vullneti dhe gatishmëria e kryeministrit për të nënshkru, një marveshe ku përveç tjerash Kosovës në ndritën ose në pjesën e uzimeve të komunitetin ndërkombëtar për nevojën e stabilitetit dhe çështjes së sigurisë në Kosovë,
kërkesa e qeverisë së Kosovës që bashkë me një draft statut që tashmë ekziston, të jetë edhe projekti për paqe me NATO-n edhe statusi kandidat i Kosovës karshi Bashkimit Evropian, është një kërkesë e arsyeshme e paralelishme të na duhet të jemi vetëdijshëm. Asnjëra nuk është garantuar. Po, nuk është garantuar, por rrëdhëmisht nuk kemi as pranim të këtij drafti të asociacionit. Ka. Nuk kemi as pjesë të nënshkrimit, rrëdhëmisht jo kryeministin duke thënë se kam pranuar. E rrëdhëmisht kam dëgjuar. E rrëdhëmisht edhe implementimi dhe prezidentin Macron duke thënë është pranuar të zbatohet dhe natyrisht edhe Serbia i ka obligimet e saj. Përderisa nuk ka pas vullnet të gatishmëri nga Serbia me pranuar. Për deri sa nuk ka asë në shkrim të saj, mundësia realizimit të kësoj marveshje edhe aqma pak zbatimi do këtë tepër e lartë. Kështu që jemi në një rrethon të një mjegullë e kisha me qujtë për shkak se unë mendoj që pozicioni Kosova ka qenë në disa faza në pozicion të jetë të palakmushën në aspektin e negociusë, mirë po sulmi terrorist edhe agresioni Serbis me veri dhe dështimi për të aneksu një pjesë të teritorit Kosovës, sikur e ka sjell Kosovën në pozicion, sikur e po sigur të ka sjell në pozicion shumë atë favorshëm negociues. Kështu menduam. Pavarësisht presionin që është realizuar nga komuniteti ndërkombëtar, e që unë mendoj që është i padrejt, edhe unë e quaj që është iluzion. Për shembull, kemi ende një dëshkim real të Serbis për tentimin për agresion ndaj Kosovës. Është vërtet? Ende s'kemi asnjë mos, mos harrojmë, në Paris kemi shkuar ne me sanksione, Serbia ka bë akt terrorist, ka tentu me bë agresion, ka bë agresion në Kosovë, ka shku pa sanksione. Kjo është e vërtet e dhëmshme, që Serbia tash nuk përbollet me sanksione, po përveç kësaj, për derisa liderët e Bashkimit Evropian takohet në forumet të azomë, edhe në samitet të ndryshme në nivel evropian, në të njëjtën në kohë Vučići e kryen një karshillak, karshi krejt botës perëndimore dhe evropiane, duke marrë pjesë në njënën prej takimeve ku kanë qenë Putin dhe përfaqësuesit e Kinës. Kështu që është e paspjegueshme një presion i tillë, është jo e pranueshme dhe jo e ndershme dhe bie në kundërshtim me interesin nacional qasja e opozitës që me qenë në korë me bashkësinë ndërkombëtare për të pas një draft të asociacionit të pranuar. Në opozita s'ka në shkru së nuk e ka fuqin me pranua asgjë fatën. Qeveria ka pranu. E vërtet është, po... Se po më duket... Qeveria ka pranu, po ka pranu që të nënshkruen një dokument ku pjesë e ati dokumentit të atashuar janë edhe dy marveshet të tjera në të cilën Serbia ka refuzuar që të rështë. Serbia ka refuzuar që ta ketë. Ajo që ka mund të them, si përmbyllje e kësoj përgjigje... Me kritiku opozitën sa dush, sepse nuk jam zyrtarë të më asë nuk më mbrojtje tërë. Edhe më merë shumë opozitën, po vetëm folëm për kitë pjesën e presionet e pa drejt, në pikë që është pika vetëm se opozita duhet veç me kritiku. Që përdo me thëmë, që qeveria lëshoj pe se të gjithë i bënë presion? Jo, nuk po thëmë që lëshoj pe se të gjithë i bënë presion, nuk po thëmë që ne po flasëm për një draft asociacionit, ku kryeministri ka pasë gatishmëri të nënshkruaj, e në anën tjetër është edhe garanca se interpretimi i saj ka rol shumë të rëndësishëm Ministria për Shtetit Lokal dhe Gjykata Kushtetuese, fond që do ta ketë interpretimin, edhe në anën tjetër angazhimi institucioneve i të gjithëve pa përjashtim, duke përfshi edhe ne si partneri vogël i qeverisë, është që të eliminojmë çdo mundësi të dy kuptimësisë në draftin e asociacionit dhe të ketë rol të qartësia normative, terminologjike mes raportit që mund të ketë një bashkësi e komunave me shumit sërbe me institucionet qëndrore qeveritare. Faton, më thaj që janë, që sinqerisht kom bo kështë shumë intervista jove të kalume dhe kryesisht kam pas njës që kanë qenë kryesisht kritik në ledzimin e tyre mbi këtë draftin në statutit. Më thaj që ka disa pika ku ka avancime. Sinqerisht, kësha pas qef mi dëgju, cilat po mendon, njërën e përmende të emërtimi, cilat po mendon që kanë qenë avancimet në raport me 2013-2015 në këtë draft? Po, ajo është njona prej... Se ku duk që e thaj ka disa. Po, dhe thot, ajo është njona prej atyre... Dhe po, ta kërkoj shtu si me thonë, ledzimin tënd... Po, ajo është njona prej atyre pika, mandej është edhe, nëse nuk aboj këtu e kam, dhe thot, të shënum, mandej është edhe njeni
5.2 e drafti statusit, që lënë të ngëptoj që çdo komunë ka lirin për të ndërprej antarësimin dhe lirin për të përjashtuar vetën e çdo vendim i marrë nga asociacioni. Gjithashtu pika 5 edhe 6, do të flasin për fluiditetin e antarësimit të komunave në asociacion. Edhe në rast vendimit të kuvendit komunal, komunat mund të largohen nga antarësimi në asociacion. Pjesë tjetër, ndërsa se përket sfidave ose vështirësit, unë mendoj që beteja Kosovës edhe Serbisë ka me qenë ma e gjatë, unë mendoj që nuk duhet të mbojmë shpresa ne që edhe me një draft të asociacionit, edhe me një marveshe me Serbinë që Serbia nuk e ndryshon qasjen historike edhe shekullore që ka karshi marveshes. Aja në vazhdimësi në nivelit diplomatik, posa që rishë me Kosovën, e luan logjikën e Salomës. Merë pjesë në procese negociatore, pranën të nëshkruaj marveshe dhe mandej merë vetëm sekuenca ose copza të asoj marveshe që vlerëson që është në dobit soj edhe vazhdimisht i kontestën pjesët e tjera. Kështu që pjesa e fështirësis ose që mund të thonë e kujdesit vazhdushum që duhet me pas kjo qeveri edhe çdo qeveri tjetër që pasën, është se ne duhet jemi të vetëdijshëm që logjika slave, serboslave e negocimit edhe marveshjes ka për objektiv që në pafundësi të kontestojnë shtetësinë, konsolidimin e Kosovës, edhe në funksion të kësaj, ne si Kosovë, si institucione, pa marë parasysh kush është sot në qeveri, po edhe mandatet e tjera, duhet ta ketë insistimin e eliminimit të dy kuptimësis në interpretim në pjesë të caktuara të përgjësive edhe kompetencave që jënë të parapom, qoftë në fushën arsimit, qoftë shëndetsis, qoftë posa qërish në qeshit e planifikimit hapsinor edhe qeshtit e planifikimit urban. Fatën, i kam një 2-3 pyetje për asociacionin, se kam më dol për asociacionin, duhet të sej pak edhe te Ministria e Bujqësisë, po edhe te zgjedhjet e tashme që po vinë, nuk janë fort larg mo. Edhe te Partia GUZ, shumë shkurt se te na shtem mësuar me shkumë ka 1 orë gjysmë, ne kam pak më shkurt këtë emisionin. Po ça më bë? Ma rol më shkurt e më interesant edhe ma rol më po, ma përmoll që thon populli. Dy pikat që mi kanë thënë njerëzit të cilët i kam pyet për asociacionin që janë kritike. Parën, ma ka thonë kujtim Shala, një njeri të cëtë një e njëni edhe keni punu me të një kohë në ministri, pos pjo pës për kujtimin, pjo pës për qëndrimin e ti, i cëtë i ka thonë se kjo asociacion si është në draft statut, është një pushtet jo i tretë, po është pushtet i ri në Kosovë, dhe ka thonë se kjo asociacion është rrugë kalimtare dhe të federalizimit Kosovës. Dhe kemi pikën tjetër e cëla i ka përmbledhur një pjesë mirë të kritikëve, është në preambull rezoluta 1244, që na menum që ja kena pasur shkelmin kur bënëm përmbylljen e pavarësisë. E Enver Hasani, këtë po e quan këtë pjesë, dhe jo vetëm këtë, po e sheh si zhbërje të pavarësisë është pallur me marrëveshjen e Vjenës. A i bëjmë këto zeza për një men na me këtë draft statut, apo një pjesë e mirë e shëshërisë u ka dhezë alarme të rrejshme. Tash, shka me ndonë ti se e pas ke lexu? Rrëth kësaj të fundit, edhe një interpretimi ku të profesorit, profesor Enver Hasani, kom pas profesor, po jo që dëherë pajtuona me ta. Demokracia është e drejta, për mësë po pajtu. Po, çështja është që në rrasë se këthejmi në retrospektivë edhe dokumenti i shpallës pavarësisë Kosovës e ka pas një referencë si dokument, kër është shkru në kuvendin e Kosovës, edhe në interpretimin e gjykatës ndërkontarët e drejtsis, ato e ke pasë rezolutën 2024. Madje, kjo ka qenë edhe argumenti, njona për tentimeve për argumentet e palës sërbe, kër ka lypë interpretim në gjykatën ndërkontarët e drejtsis, e netë cilën kanë dështu dhe kanë bo favor shumë të madhë Kosovës, në njohin e subjektivitetin ndërkontarët dhe të drejtën e vullnetit të qytetarëve për mes të zgjedhërët e tyre për me shpallë pavarësinë e Kosovës. Kështu që si tilë, në dhe thëtë, kjo nuk qëndran. Nërsa saj përket qështës e deputetit Shala, se pushtet i ri, sinqerisht, dhe thëtë, ti po i referuash, nuk i kam dëgju pronuncimin. Jo, se për shambull, po sa qështë të pjesa, thëtë, binë rëzonë gjitha marveshet, kjo është një pushtet i ri, sepse është një marveshe kërejt e re, e cila i jep pushtet Sërbis në Kosovë. Duke u thirë edhe në faktin që institucionet paralele në arsimore dhe shëndetsore mbesin të Sërbisë, si prona private e menagjon nga asociacion. Qështja është që nuk e di
çka Zoti Shala ka referu, ju ka referu kur ka fol për pushtet të ri. Për shkak se pushtetet janë në nivelin e teorisë për shtetin edhe mënyrën e funksionimit, ka pushtet të parë dhe ka pushtet të dytë. Tash ka edhe nivel të tretë, nivel të organizime federale, po Kosova nuk mundet më imagjinu me pas sistem federal. Për shkak se ajo bie në kundërshtim total me këtë pjesën e bazës mbi bazën e cilës është ndërtuar ky shoqëria kosovare, flas për pjesën e shpallës së pavarësisë së shtetit të Kosovës të vitit 2008 e këndej. Kështu që po shteti i ri nuk e di çka tash, ai me vokacion është poet, është shkrimtar, nuk mundan këto rrethona me po nuk shenjë që aty po ndërtohet një pushtet i ri. Po nuk mundet me pas, nuk mundet pas pushtet i ri. Pushtet i ri ka pas edhe me pakon atisarit, për shkak se nuk e kanë pas pavarësia e Kosovës. Po nuk e ka pas menaxhimin ta zonë të shërbimeve shëndetësore sekondare ose terciare në nivel të shëndetësisë. Aty s'ka pas pushtet i ri, në nivel të arsimit. Domën dy pushtete, komunale dhe qendror. Jo, nuk vetëm disa komunave janë jep kompetenca shtesë. Kjo është çështje interpretimit, unë vetëm po kthehna në retrospektiv çka ne kuptojmë pushtet i ri. Përderisa institucionet e Kosovës, edhe para shpallës së pavarësisë, ato që kanë qenë institucione që janë quajtur të përkohshme vetë qeverisje, edhe institucionet e pavarura që ka vazhdu me procesin e implementimit e decentralizimit për vitit 2008 dhe në vitin 2012, pushtet i ri ka qenë edhe mënyra të azamë se si autoritetet e komunës së Veriut në Mitrovicë e kam pas përgjësin në shëndetësin sekundarë dhe në arsimin sekundarë. A i ka qenë pushtet i ri. Kështu që tash kjo pushtet i ri, sinqerisht nuk po muaj e deshifroj se ku është aludimi. Po në rrasë e flasëm për pushtet të tretë, ose në formë të ashtu quajtur po citoj federal, kjo një verzion të tillë përfundimisht Kosova nuk mundet me pranu dhe mendoj që kjo mund të paraqitet rrezik, pala serbe mund të ketë intencë ose interesim që ta jetësoj një diçka të tillë, po unë jam i bindur që në Kosovë partitë politike, skena politike nuk e duron një format të tillë në të cilën eminon në thelb shtetësinë dhe vlerat mbi bazën e cilës është ndërtu shteti dhe Republika jonë. Presidentja e Kosovës ka thonë se disa pika draft statusit nuk janë përputhje me kushtetutën. Presidentin e kemi edhe juriste, ka qenë pjesë edhe ekipit në GND. A i bëson një interpretimit saj? Presidentja me sa e di unë ka thonë që janë disa pika, disa pika, ku duhet të eliminohet dy kuptimësia. Do ka thonë të cilat nuk janë në pikë pjame e saj mundën me qenë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Në qështet interpretimit, përveç që e kam miket mirë dhe bashkëpunëtore, i besoj në kuptimin si profesionaliste, po me gjithat në bazë të asaj se sa e kom dëgju unë prezidentin, ajo ka shtru nevojën e vigilences institucionale për eliminimin e dy kuptimësime. Jo që ka thonë që është në kundështim, nuk e kam një verzion të tilë të dëgjumë. Ka thonë sakt, po okej. Une tash thirja, apeli saj për vigilens të shtume në eliminimin e dy kuptimësisë, unë e shodhë diqka shumë pozitive që gjitha institucionet edhe gjitha akteret që morin pjesë procese negociatore, duke përfshirë dhe vetë presidentin, për shkak se herë në forma indirekte është e involvume në proceset e negocimit për gjitha proces, e herë edhe direkt, kështu që mendoj që nuk ka kur gjutë keqe në rrasë e në vazhdimisht shtrohet nevoja, për shkak se edhe në një dokument ku eliminohet gjitha dy kuptimësi ose ambiguitet në interpretim, gjithoher edhe një format i në asociacionit astrit, ku mundet me qenë krejtë si formë organizatës jo qeveritare, një oje që, për deri sa e konë një parashihet pjesa e organizimit të komunitetit sërbë në Kosovë, Beogradi kome tentu në qëfar do forme me instrumentalizu, s'kemi dyshim fare për tendenzat negativet Beogradit. Kome tentu me instrumentalizu dhe kome tentu me dhonë interpretimet të tjera. Për këtë arsye, do të në shokë pozitive, dhe të reagimin ose angazhimin e sojt në eliminimin e dy kuptimësis, ashtë më tepen përderi sa jemi në fazën ku nuk kemi një draft i tijë nuk është duke shqirtu dhe zomë nga gjykata kushtetuse, po potencialisht në rrasë se kemi një marveshet e tijë për cilën për e përseres unë mendoj që duke të largët. Si implementim të që duke të largët? Jo, edhe si marve, edhe si dakordim, edhe si implementim. Mendoj që të dyjat janë largë për shkak se
jemi bindën që Vučić ka shku në zgjedhje për të eliminu presionin ndërkombëtar, edhe zotimin që e ka dhënë në Ohër dhe në Bruxelles, të cilët më vonë në deklarata publike mbas 48 orësh ka thonë që unë nuk jam i çmendur me pranu pavarësinë e Kosovës. Po. Dhe a di pse të pyeta ai besoni presidentin? Për shkak se presidenti ka pasur, si më thonë, një vlerësim pak më skeptik për draftin e statutit në raport me ta themi ta zëm kryeparlamentarin Konjufta, i cili ka pasur një lexim pak më pozitiv. Dhe kryeministin Kurti që në mënyrë tërthort tha, më kanë thonë që ky draft statut është në përputhje me gjykatën kushtetuese. Tash si më thon, edhe na si opinion publik kena me të hutum kujt mi besu më shumë, presidentës a kryeministrit? U mendoj që nuk janë larg, edhe tash ju vazhdimisht shpesh herë në studio televizive kritikoni qasjen të zonë të presidentes, pse çdo herë është në nison me qeverinë, po në rast se në këtë rast po e kritikoj, nuk po e kritikoj fare. Edhe një thirrje ose një apel për kujdes të shtuam, unë do thotë shoh thjesht si një vlerë, edhe unë mendoj që ne si qeveri duhet me qenë të kujdesshëm në çdo fazë, në çdo proces negocimi, për shkak se përderisa nuk keni dakordim për një draft të tillë, larg shihet implementimi, po edhe procesi negociator shpesh herë tash edhe refuzimi për të paraqit të gjitha elementet në publik mund të interpretuat se edhe si munges transparence, po gjithë herë duhet me qenë edhe koshient që gjithë herë duhet një doz e diskrecionit në procese negociatore, për shkak se edhe të qenit te për transparent, për përmbajtjet, për modalitetit, për taktikat negociuse, mundet me dëmtu këtë rast pozicionin negocius, edhe taktikus, do të thotë se duhet me pas edhe taktik në proceset negociatore. Unë kam marrë pjesë në nivele shumë atulta në të zonë në të kalumën, edhe e kuptaj sa është të rëndësishme diskrecioni edhe pozicioni që kime mbajt në një forum në prezencën e Komitetit Ndërkombëtar. Më shela me asociacionin, për para se me dalë të bujtësia, po dhe me të pitë për ligjën e duhanit. Okay. Në mars e patentizirë nga sirtari, ku e ka pas më lumë të këtë pruni një legjë i cili që saj ka, i ka ma shumë se 10 vite ndoshta që u miratu. Qka ju kujtu kjo legj në mars? Mendoj që shoqënia jonë e ka qartë destinacionin se ku synon të arri. Ne synojmë të përqafojmë vlerat, qeverisje, kulturën edhe mënyrën organizimit shoqënor të vendet bashkimit evropian. Nuk mundem të synojmë ne të jemi pjesë e bashkimit evropian me forma abuzive të kundërligjshme edhe që dëmtojnë në rand shëndetin publik të qytetarëve. Kuvendi i Kosovës ka bënë një punë të mirë në vitin 2013 kur ka aprovu ligjin fikse 10 vjet i paska. 10 vite ose më shumë ligjin kundër përdorimit të duhanit në hapësirat e mbyllura publike. Në funksion kësaj, kuvendi vitin e kaluar ka aprovu ligjin për inspektimet, edhe ligjin mbi sigurinë ushqimore, dhe në funksion kësaj, Agjencia Ushqimit dhe Veterinës ka arë mbrenda përgjegjësisë së Ministrisë së Bujqësisë, ndërsa ka qenë një periudhë diku 6 mujore tranzitore ku inspektorët sanitarë kanë qenë pjesë e përgjegjësisë time. Tash në kuadër të detyrave të mia si ministër, unë kam pa që jam përgjecë në një moment për zbatimin e ligjit kundër duhanit, edhe kam urdhëru agjensin që të me gjithë kapacitetet e sajt të angazhohet për respektimin e ligjit që është në fuqi. Për një periudhë 6 mujore, ne kemi numër më të madh të inspektimeve, janë dikon rreth 3300 inspektime që janë realizuar në gjithë territorin e Republikës Kosovës, edhe janë 583 gjoba që janë inspektuar në këta 7-8 muaj. Në 6 muaj sa ka qenë pjesa e përgjegjësisë së inspektorëve sanitarë brenda Ministrisë së Bujqësisë. Prej 1 nëntorit të këtij viti, do të tash e 1 muaj, kjo përgjegjësi nuk është brenda Ministrisë së Bujqësisë e as Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës, për shkak se 57 inspektorë sanitarë që kanë qenë pjesë organizimit të Agjencisë së Ushqimit brenda Ministrisë së Bujqësisë janë mbartë ashtu sikur se e ka paraqitur ligji në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë. Pavarësisht kësaj, unë shpresoj rastin që të apeloj prap tek gjithë qytetarët, tek gjithë lokalet afariste, restoranet, që të respektojnë ligjin
për përdorimin ose kundër përdorimit të dohonet hapësira publike, për shkak se është sincerisht përkeqardhje. Edhe nuk mjafton vetëm angazhimin i numrit të inspektorëve që nuk është i mjaftueshëm për të arritë të ndërgjegjësojmë shoqërinë tonë për rëndësinë e respektimit të ligjit, për shkak se është shumë e rëndësishme. Unë personalisht, kur pjesa e këtyre inspektorëve kanë qenë pjesë organizimit të ministrisë të cilën unë e kam drejtuar, po thuaj se në çdo javë pas orarit punës kam vizituar njënën prej qendrave të Kosovës deri në ora 12 natës kur mbyllën lokalet, edhe bashkë me inspektorët jam solidarizuar dhe kam tentuar me lut një rol të ministrit me aspektin sensibilizues. Kështu që gjithë ne si shoqëri duhet përfundimisht të themi jo përdorimit të dohonit në hapësirat publike për shkak se qytetarët nuk ja kanë borxh askujt me konsumu pirjen pasive të dohonit edhe domen që ka në aspektin shëndetësor, po edhe aspektin të tjera. Ska si dyshim që dohoni është i jashtëzakonisht i dëmshëm në aspektin shëndetësor. Këto, si më thonë, e ka konstatu në shumë pika për te dyshimeve edhe shë mjekësia. Policia është fuqi, do më thonë, gastronom të jenë ankua dhe atëherë, kur u morën masat, jenë ankua dhe kur u bo ligji, po ankua në tashë. Kujtohet ma dje edhe një debat që e kom pas kështu, jo formal me ty, që thash ku kujtohet pëse nuk e bërë një fushat, me e ja pak ekonomia me u pështat, e kuptoj, sepse më rëndësishme është me funksionu dhe me u zbatu në tërsi ligjës e sa vetëm me vendosë gjoba. Por s'ka lidhe kjo, po të pjopës sëtë kurse keni, a pjopë duket që po zbatuat si duhet kjo ligjë? Unë mendoj që... Se ka njerë po mendoj që zbatimi është majë nësishëm se marja e vendimit. Në shumë lokalitete, në qendra, shihet një progres të më thonës. Në rase krasuj me të zonë me një vit para prak, gjendja të zonë rase... Në mars ka qenë ma shtrëngume pak puna, për mendimin të. Ma shtrëngume ka qenë për shkak se për hirtë të koreksisë kom kërku dhe raport ditorë. Për masat që për ndërmarën. Në allën të tërë ka qenë edhe me letë... Pse u bakë të këta inspektor në Ministri të Shëndetësisë? Po që është ka qenë e paraprovu me ligjë. Dhe të kur ligjë ka është aprovu, ka paraprovu që agjensia të këthejet në brenda Ministrisë e Bëjtësisë, dhe është për një periud 6 mujore, inspektor të sanitarë të bartën në Ministrin e Shëndetësisë. Me fjallë tjera, agjensia ushqimit dhe veterinës, pjesa fitosanitare edhe pjesa veterinare kam betë në brenda Ministrisë e Bëjtësisë, dërsa aspekti sanitar është bërë në Ministrinë e Shëndetësisë, për shkak se ashtu janë praktikat kryesore evropiane dhe janë më të pranueshme që inspektorët sanitar me qenë brenda Ministrisë së Shëndetësisë, ndërsa ato që janë fitosanitar të ushqimit dhe inspektorët veterinar brenda agjensisë në kodet të Ministrisë së Bujqësisë. Ne tash kemi, mund themi që kemi një gjendje më të mirë se sa vitet para prake. Mendoj që në shumë qendra tjera, jashtë në qendra vorbone, lënë për dëshiru, po mendoj që duhet me pas një farë konsenzusi angazhimi shoqëror. Një herë e mirë t'i dhonë fund përdorimit të dohonit hapsira. A që atër këni dy raportitorë? Po thoni që tash s'po kërkohet raportitore? Jo, nuk du me thonë, kërkova, thash që muna me thonë që kam qenë bukur agresiv, nëse ku dhejme e qujtë, në implementimin e këti ligjit, nuk komendu që është e nevojshme fushrata sensibilizuse, përshkak se është një ligjit cili ka qenë në fuqi, jam i bindën që edhe Ministri Vitia tash dhe të ndërmerve prime, përshkak se në të gjithë sektorin, unë është përkushtimin e ti për me avancu rullin edhe politike në shëndetësisë më në portofolios që embullonë. Nuk jam një djeni për cilat jenë veprime të fundit, po jam i bindur që edhe e komë ndërmarë veprime, përshkak se tashme e ka vetëm një muj prej si ka 57 inspektor sanitar më në përgjithsisë e ti, jam i bindur që edhe e do të angazhohet që ta kemi një zbatim më të mirë të ligjit. Kemi progres, duket këgja sfiduse deri në tek implementimin plët një i këti ligji, po me gjithat duhet me e thonë, ndoshta nuk është të ndershme me thonë, po varet edhe nga nivelli vetdijes qytetare. Shpesh herë përshkak se edhe vetë pronarët e biznesëve, operatorëve, ankohen për mënyrën e pandërgjeshme që qytetarët caktuar bëjnë hapësirës të ndalushme thjeshtë në dezindome. E kryve edhe me dohanë, po dalim të është e bujësia që tema që ty ka më të pëlqy ma shumë, po besoj në këtë intervist. Ju kam konsideru edhe në pëllë shumë tjerë si vitev të kaluarë si ministri më i vyshëm i kësoj qeverie, ndoshta edhe i vetmi
i vyeshëm i kësaj qeverie, si vjetë sa milione i shkepet e bëqit. U mendoj që të gjithë ministrat janë të vyeshëm. Përgjithë më pyetjen për ty. Se cilin rolin e vetë. Se minutat e shkurta. Ok, minutat e shkurta. Unë e Nina Krenar, falem për mungesën e modestisë, që rezultatet Ministrinë e Bujqësisë në 2 vite e fundit janë më të mirat prej se kemi institucionet të Republikës Kosovës nga viti 2001, kur është themelu Ministria e Bujqësisë. Me qëka e matë? Me gjitha matjesh në e thukë këto. Me gjitha parametra. Hajtë gjatë me 2-3, pra. Në rast e masëm në gjendjen faktike në teren me numret e në bjellove, Kosova në vitin 2023 ka pasë rezultatet më të mira në historinë ekzistencës saj. Kushtet atmosferike nuk kanë siguruar një rendiment të kënaqshëm, po është faktori madhor që e ka përcaktuar. 63% janë rrit numri sipërfaqe me dritra. Tazom prej 28 kulturave që ne i përkrojmë në kategorinë e subvencioneve, në rast se kalkulojmë numrin e hektarëve me grur edhe me misër, me minimumin e rendimentit, edhe me kostën e çmimit të importit aty në produkteve, ne kemi arritur që t'i sjellim qarkullim Kosovës vetëm për kulturën e grurit dhe të misrit 94 milion euro. Në rast se flasëm për sektorët e tjerë, tazom për perimet, vetëm vitin 2023, ne kemi ndërtu 35.5 hektar me sera. Shumica në zonën e pjesës e rajonit e Prizrenit dhe të Këmamusha, ku e nafën 19 hektar, ndërsa në rast e shohëm bilancën tregtar të perimeve, ne kemi rritje progresive dhe të progresion geometrik i rritjes së produkteve bujqësore. Në rast e marëm krahasimin e janar të torit vitit 2022, me janar të torin e vitit 2023, produktet bujqësore në eksport vetëm rast e krahasojmë vitin 2023 me vitin 2021, me vetë vetën, Kosova ka shënuar rritje prej 29%. Po përveç kësaj pjesës së gjendjes faktike, rritjes së të mbjellurave, produktivitetit, rritjes së eksporteve, është shumë e rëndësishme që kjo qeveri ka shpëndar 70 milion euro vitin e kalum, e gati po aq do të shpëndon edhe këtë vit për shkak se jemi në fundin e vitit fiskal, ndërsa rreth 490 projekte vetëm të grantëve, të gjithë përfituesit janë vetëm mbi bazën e meritokracisë, që ka qenë thembra akilit, pika me dop, ma nevralgjike, e aspektit të korupcionit edhe shambujt ma eklatant të korupcionit. Po thu që si e ty shpendo parat për me përfitu për kohë politike, të zonë, me që si jo, e kryetar partije. Unë jem kryetar partije. Të nuk janë nocionet pa njohëra në këtë rajon. Jo vetëm në rajon, këtë rajon, në vetë në Kosovë, jo edhe në rajon të njohëra. Në rajon tash, jo vetëm nuk Kosovë. Nuk e di për besë cili kome qenë refleksion i kësaj, prej fillimit mandatit, asniherë nuk e kome nu aspektin se si kome reflektu kjo në aspektin personal edhe partijak, por thjesht ne jemi të dedikum, personalisht jam i dedikum që të angazhohem maksimalisht, që vetëm meritokracia tjetë udhë rëfys i mënyrës e përfitimit të fermerve që janë kategoria që jetojnë me ndjerësën e ballit. Se cili do tjetë reflektimi, do të mbetit të shihet nga vetë ata fermer, unë të zomë me të thonë drejtën në më habit her pas here, edhe reagime që kanë në qarqët caktura, ku më thonë që këshku të ky fermer edhe kjo është i LDK-s ose i PDK-s ose i partive tjera. Qartë të caktuar më të kush të lëvizjave të vendose, të kush e kishtë... Brenda koalicionit tonë, unë nuk du më ndëgju për këso tema dhe nocione, për shkak se ne kemi marë si koalicion... Po përse që aty në aplikim së libet libreza partijake? Ja, ne si koalicion kemi marë për krahen qytetare për mësti përserit vendimet abuzive dhe të gabume që i kanë bo partit e kaluara. Fermeri Kosovës, unë se cilit për e tyre ja heku kapelin për angazhimin që ka, se cilit që hartën një program të mirë bi bazën e kriterë kome që në përcaktus, bindja ti personale dhe partijake është bindja ti, po në fundit edhe gjitha ta që janë përfitus, bi 30.000 në nivel të subvencione e ofër 500 në nivel të grantëve në një vlerë monetare me mbi 20.000 euro. Po që të vote e në kur të këshësh? Letë të vlerësojnë ata vetë në fund se cila ka qenë praktika dhe raporti ti me institucionet dhe Ministrinë e Bujqësisë. Unë jam ballhapur që po shkoj drejt përfundimit mandatit si Ministri i Bujqësisë e jam i gatshëm, e kam thonë edhe herë tjetër, që ti qesë për ballë të gjithë ish ministrat dhe aktarë që kanë udhëheqë me këtë ministri, krejt gazetartë dhe opinionistë edhe se cili dokument i nënshkruan prej meje, me qenë publik për gjithë qytetarët, për gjithë fermerët dhe gjithë ata që kanë interesim
me po çdo vendim që unë kam marr, çdo shpenzim që e kam realizuar për çdo procedurë edhe çdo vendim që e kam marr brenda dikasterit qëllëç. Dhe faton, në këto 3 vjet, çka po prodhoi më shumë në krahasim me 3 vjet më herët? Po kemi dritra më shumë në këtë pjesën e bujqësisë. Kemi dritra, kemi perime, ka edhe disa tazon produkte që duken me qen me fara që kanë një avantazh krahasimor me rajonin. Tazon prodhimi rrushi dhe i venave të Kosovës ka arritë në nivel të cilësisë që vlerësohet që është më e mira në rajon. E ne zakonisht e kemi një mesatare. Rajoni është shumë konkurues, mos harrojmë Maqedonia. Po, Maqedonia është ekstrem konkurues. Është konkurues, por megjithatë kemi avancuar shumë për ka niveli i cilësisë me venat e Kosovës. E kjo edhe fal për krajës institucionale, ta zëmë në programin e këtij viti e kemi dyfishu për krajën me grante për sektorin e venave. Po nikosisht ka edhe sektor të tjerë sikurse është përveç perimeve, që është një rritje kështu një progresion. Ta zëm kemi edhe bimë mjekësore aromatike, një sektor që po shihet që ka potencial të rritjes e eksporteve, e në prej viti tashëm ne presëm një rritje të bilancit pozitiv, po sa qërish ndoshta prej viti 2000, efekti real ka më vrejt prej viti 2025, për shkak se në politikat dhe veprimet që i ndërmarë, nuk jemi interesu me po një rezultat hë për hë, ma shumë jam interesu në perspektiv, në perspektiv moralizu. Ta zëm, në programin e këti viti për grante që do të implementuat vitin e arshëm, është rritja fundit blektoral. Kam analizu gjendjen e sektorit blektoral për vitin 1960 edhe grafikoni është në rondje. Ta zëm 40.000 litra qumsht freks ekstra, planifikojmë nga mosat që realizojmë vitin 2024, t'i kemi në vitin 2025. E mandej vje efekti i produkteve të qumshtit dhe nën produkteve të qumshtit, efekti të mishit dhe nën produktit të mishit, përshkak se shoqënia jonë kosovare në vitin 2022 ka konsumu vetëm mish gjethi 250 milion euro. Kështu që kjo është potenciali shumë i madhë për zhvillim, për këtë arsye ku mendoj se dhe në prioritetin numër 1, ndërsa efekti do të vinë në periudhën kur unë nuk do të jem ministri i bujqësisë, po do të jem... Mos e parashiko, nuk je ministër në këtë mandat. Nuk jam, unë flas për mandatin se çka sjell ardhmja nuk e di, po unë do të jem djeks i zhvillimeve dhe politikave kushdo që është për shkak se sa të jam gjallë, kam e ndi pjesën e përgjegjësisë edhe kam ju gëzuar çdo suksesit të çdo sektori, po posaçërisht te këtij që kam pasur rast të kem rol lodhëç. Faton, jam në fund, edhe unë do të më ta bëj një pyetje, e përmendë që është ka shkon mandati deri fundit. Partia Guzo, a do të keni guzim të merë një pjesë në zgjedhjet e ardhshme nacionale? Edhe do të, apo mendoni sot që të merë një pjesë si tren, si parti vet, apo të fut një lokomotiv dika? Në e para, dëshna... Nga perspektiva e ardhshme, se e di që gjonat mund në rojnë. Mas po këtë është e drejt me i pytë për faqësuset e Guzos ose një bashkëkryetar të Guzos, a do të keni guzim të merë një pjesë në zgjedhje? Vesh pëse, ko e miso guzimi, është e s'ko kufra guzimi? Jo, kër e kemi thonë guzim, ne kemi thonë me bindje për shkak që jemi të guzim shumë. Partia Guzo merë pjesë në zgjedhje tashme kur do që organizohen. To e ka një afat kushtetus. Po, e ka një afat kushtetus, jo ma larkë se në fillimin e vitit 2025, edhe ajo që është e sigur të është që ne gjësësit që do të marim pjesë në proces zgjedhor. Cilë do tjetë formati? I mbetet kohës që ta përcaktoj. Faton, të faleminderit shumë, të ko marrë pak ma shumë kohë se që ke posti se ki takime, po në të faleminderit edhe për durimin edhe për përgjigjet. Ishte knaci. Faleminderit, astra.